Në përqendrat e Covidit gjatë 24 oreve të fundit, janë shtruar 334 pacientë pozitiv dhe të dyshuar për koronavirus, ndërsa numri total i personave që pokurohen në përqendrat e Covidit në të gjithë vendin është 608 dhe ka gjithsej 559 shtretër të lirë, ndërko të gjitha repartit e infektivit ka në oksigen të mjeftueshëm. Si pas të dënave në baza, ditore që arrinjë në Ministrinë e Shëndetsis është njoftuar se në spitalin e manastirit janë hospitalizuar 25 persona në shtip 37, të tof 13, veles 22 kurse në Kumanov 25 të sëmur. Në qendrën e Covidit në Ohër janë hospitalizuar 65 të sëmur në Prilep 19, Gostivar 17, Struk 24, Strumit 18, Koçan 5, Kërqov 12, Kavadar 17, Gjevgjeli 2, ndërsa në Tiber 13 persona pozitiv. Me gjitha të, në Covid qendrat e qytetit të shkupit, Gjatë 24 oreve të kaluara, janë hospitalizuar 25 pacientë të rinjë, dërsa numri i përgjithshëm i të infektuarve është 274. Rikujtojmë se gjatë ditëve të fundit, ka ullje të numrit e të të infektuarve dhe raste aktive, gjithseja 9199 dhe ende vazhdojt apeli nga institucionën kompetente, respektimi maksimali protokollëve shëndetsore.